Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Do befasoheni me atë që ndodh zemrës nëse pini 3 kafe çdo ditë. Kafeja dhe kafeina është një pikë nxehtë e debateve shkencore mbi shëndetin e zemrës. Një dokument i publikuar së fundi nga Shoqata Amerikane e Kardiologjisë, të cilit i referohemi sipas Healthline, ka konfirmuar se pirja 3 filxhan kafe në ditë do të ulë rrezikun e problemeve në zemër. Sipas tyre, kafeina arrin të neutralizojë reagimet e lëndëve kimike që shkaktojnë arritmi kardiake. Por kujdes, nuk bëhet fjala për të sëmurët me tension të lartë ose ato që vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Kjo kategori e njerëzve duhet gjithmonë të kenë kujdes me kafen, sipas këshillës së mjekut. Debati i vazhdueshëm për rolin e kafes dhe shëndetit të zemrës ka qenë gjithmonë i gjerë. Një studim të cilit i referohemi sipas Healthline konfirmon se njeriu mund të pijë 3 filxhan kafe në ditë pa dëmtuar shëndetin. Sipas studimeve, kafeina bllokon një molekul të veçantë që nxit çrregullimet e rrahjeve të zemrës që eventualisht shkaktojnë kolapsin e saj. Aritmia e zemrës është një problem që prek miliona njerëz në botë. Kjo sëmundje detyron zemrën të rrahë më fort, nga dalë ose në mënyrë të çrregullt. Ajo vështirëson furnizimin me gjak të barkusheve në zemër dhe bllokimin e mushkërive. Kardiologët shpjegojnë se një filxhan i vetëm me kafe përmban 95 mg kafeinë dhe stimulon sistemin nervor. Në bazën e eksperimenteve të tyre, konsumi 3 filxhan kafe në ditë nuk ashpërson aritmin dhe nuk rrit rrahjet e zemrës, citojnë ekspertët e Healthline. Shtudimi nuk ndes as pak dritën jeshile për pije dhe tjera me energjike për të plotësuar nevojet për stimulant. Pijet energjike janë pakur farë dyshimit të dëmshme për zemrën. Një pije energjike përmban 160 deri në 500 mg kafein të përqëndruar. Shtudimet kanë konfirmuar se njerëzit që pinin një ose më shumë pije energjike në ditë përjetojnë rrahje të çrregullta në zemër deri në 24 orë. Kafeina është gjëja e parë që na vjen në mendje kur përmendim kafen, por ajo përmban gjithashtu antioksidantë dhe substanca të tjera aktive që mund të reduktojnë inflamacionin e brendshëm dhe të mbrojnë nga sëmundjet. Por cilat janë disa nga faktet kryesore pozitive të pirjes së kafes? Ju mund të jetoni më gjatë. Studimet të kohëve të fundit kanë zbuluar se konsumuesit e kafes kanë më pak gjasa të mbasin jetën nga disa shkaqe kryesore siç mund të jenë sëmundjet koronare të zemrës, goditja në tru, diabeti dhe sëmundjeve të veshkave, citon Brightside. Trupi juaj mund të përpunoj glukozën ose shegjerin akoma dhe më mirë. Kjo është teoria pas studimeve që nxorën se njerëzit që pinë më shumë kafe kanë më pak gjasa të preken nga diabeti tipi 2. Ka më pak mundësi të zhvillojë në insuficiencën kardiake. Pirja e 1 deri në 2 filxhan kafe në ditë mund të ndihmojë në të ruajni nga insuficienca kardiake, kur një zemër e dobësuar ka vështirësi të pompojë mjaftueshëm gjak në tru. Ka më pak mundësi të prekeni nga sëmundjet e Parkinsonit. Kafeina jo vetëm që lidhet me një shans të ulët të zhvillimit të sëmundjeve të Parkinsonit, por mund të ndihmojë gjithashtu edhe persona të prekur që të kontrollojnë më mirë lëvizjet e tyre. Mëlqia juaj do ju falenderoj gjithashtu. Si kafeja dekafeinuar dhe ajo me kafein, duket se kanë efekte pozitive për mëlqinë tuaj. Studimet tregojnë se konsumuesit e kafes kanë më shumë mundësi të kenë nivelet e enzimave të mëlqisë në një shkallë më të shëndetshme se ata që nuk konsumojnë kafe. ADN-ja juaj do të jetë më e fortë. Kafeja e pjekur e errët ul thyerjen e fijeve të ADN-s, që ndodhin në mënyrë të natyrshme, por nuk mund të çojnë në zhvillimin e problemeve dhe nuk riparojnë në qelizat. Gjasat për të prekur nga problemet e zorrës do të ulen ndjeshë. 1 në 23 gra zhvillon probleme të kolonit, por studimet kanë zbuluar se konsumuesit e kafes kishin 26% më pak gjasa që kjo të ndodhte. Kafeja mund të ulë rrezikun për të prekur nga sëmundjet e Alzheimerit. Pothuajse 2/3 të amerikanëve që jetojnë gjithashtu në vendet e zhvilluara pësojnë edhe problemet të Alzheimerit, ku pjesa më e madhe janë në gra. Por kafeina në 2 filxhan kafe mund të siguroj një mbrojtje të rezistencës kundër zhvillimit të kësaj sëmundje.
Po pavarësisht këtyre përfitimeve shëndetësore që sjell konsumi i kafes, duhet të tregoni kujdes me sasinë që konsumoni dhe të mos e merrni atë në sasi të tepërta. Konsumi i tepërt i kafes mund të shkaktojë rrahje të tepërta të zemrës, tension të rritur të gjakut, ankth dhe vështirësi për të fjetur. Ndaj kafeja nuk duhet të tepruhet, por duhet të konsumohet gjithashtu brenda normës, në mënyrë që përfitimet e saj të mos kthehen në dëme. Në përgjithësi, njerëzit pëlqejnë të zgjohen duke pirë një kafe, ose duke e konsumuar atë në forma të ndryshme. Por çfarë ndodh trurit pasi ne pim një filxhan kafe nga pija e famshme? Sipas Institutit të Shkencave të Informacionit për Kafen, kafeina konsiderohet si përbërësi kryesor i kafes që prek funksionet e trurit. Një kërkim shtesë ka treguar për përfitimet që marrim nga përdorimi i kafes në ditët e sotme, si përmirësimi i vëmendjes ose performanca fizike. Autoriteti Evropian për kujdesin ndaj ushqimit konkludon se 75 mg kafein ndihmon për të rritur përqendrimi dhe vigjilencë. Megjithse, përmbajtja e kafeinës varion nga proceset e përgatitja, një filxhan i zakonshëm i kafes përmban 75 deri në 100 mg kafein. Sipas një video të publikuar pas një filxhani kafe, kafeina kalon në gjak dhe më pas transformohet gjatë gjithë trupit për në tru. Në tru, adenozina si dhe në sistemin qendror depresiv, që transmeton ndjenjën e lodhjes. Për shkak të strukturës së ngjashme, kafeina mund të bllokojë receptorët të adenozinës duke zëvendësuar në këtë mënyrë ndjenjën e lodhjes më atë të vigjilencës. Gjithashtu përmirëson punën e njerëzve që punojnë me shkresa ose ata që vuajnë nga mungesa e përqendrimit. Sidoqoftë, nëse dikush pi shumë kafe, mund të ketë pasoja negative të pagjumësisë ose hiperaktivitetit. Nuk duhet të pini kafe me stomak mbush sepse stimulon prodhimin e acidit hidroklorik. Kjo mund të kthehet në një problem sepse ky acid duhet të prodhohet vetëm për të tretur një vakt. Shumë nga përbërësit në kafe, si për shembull kafeina, por edhe acidet të ndryshme të gjetura në kokrat e kafes, mund të irritojnë stomakun tuaj. Ky njihet si një problem i atyre që vuajnë nga ulçra ose gastriti, ndaj përgjithsisht doktorët këshillojnë që në këto kushte të shmangni kafeinën. Sidoqoftë, nëse jeni i shëndetshëm, pirja e kafes në mënyrë të moderuar mund të jetë një gjë e mirë. Grashtat tazana dhe ato që ushqejnë në foshën me gji, këshillohet të mos konsumojnë më shumë se 200 mg kafeinë në ditë nga të gjitha ushqimet që konsumojnë. Nëse llogaritet kafeina në kafe 2 deri në 3 filxhan në ditë, janë më së të mjaftueshme, por nëse e teproni, të gjitha përfitimet e saj do të kthehen në dëme për shëndetin. Gjithashtu, stresi shërben për të mbrojtur njeriu nga rreziqet në botën e jashtme, por gjithashtu është e rëndësishme të mos e egzageroni me pirjen e kafes, pasi mund të rrisë edhe normat e stresit. Shpeshherë pyesim veten se si kafeja është e mirë për shëndetin tonë. Vitet e fundit janë bërë studime të shumta për përfitime shëndetësore të pirjes së kafes dhe shumë prej tyre kanë qenë pozitive. Në vitin 1991, Organizata Botërore e Shëndetësisë OBSH e klasifikoi kafen si të dëmshme, ndërsa pas disa vitesh ata thanë se nuk ka asnjë provë përfundimtare në konsumin e saj që është e dëmshme. Kafeina zvogëlon gjithashtu edhe disa lloje të problemeve. Sipas një studimi të publikuar në revistën mjekësore britanike BMJ, kafeina përmban më shumë se 1000 substanca, shumë prej të cilave kanë veti antiinflamatore dhe antishëmundje. Ajo redukton riskun e problemeve të Alzheimerit. Kafeja përmban sasi më të madhe të kafeinës e cila ndikon në funksionet e trurit, citon BMJ. Njerëzit që vuajnë nga humbja e kujtesës duket se kanë nivele të ulta të kafeinës në gjakun e tyre, dhe për pasojë ato mund të preken nga demenca gjatë kalimit të viteve. Ajo zvogëlon gjithashtu edhe rrezikun e prekjes nga Parkinsoni. Parkinsoni është një sëmundje kronike e sistemi nervor qendror që karakterizohet nga dritjet e trupit. Studimet kanë treguar se kafeja, përveç efekteve neuroproduktive gjatë zhvillimit të sëmundjeve të Parkinsonit, mund të ndihmojë edhe simptomat fizike të kësaj sëmundje. Parandalon dëmtimin e ADN-s. Pirja e kafes mund të parandalojë dëmtimin e ADN-s dhe të ulë rrezikun për të prekur nga probleme të ndryshme. Për shumë kohë është rekomanduar se personat që kanë ritme jo normale të zemrës duhet të shmangin kafeinën pasi arrit rrezikun e sulmeve dhe goditjeve në tru. Por një ulëntim i vitit 2018 tregoi se kafeja mund të rrisë këtë problem me 13%. Prandaj nuk duhet të teprohet në këto raste përdorimi i kafes, por duhet të konsumohet gjithmonë brenda normës së lejuar. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë
të mos e zëvëndësoj në këshillat e mjeku të uaj ose ofruesi të kujdesit të uaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.